Ai thoshte me dy fjalë thoshte unë kam dhier që vajzat më kanë respektuar dhe si baba dhe si shkrimtar. Bab e thoshte këtë. Unë nuk e di se si nga anë e tij ai e shikonte, por ne vërtet nuk e dija ndani babai nga shkrimtari, se ai ishte edhe baba dhe shkrimtar për ne. Udhtonte, vinte në Shqipëri, në verë, gjatë kohës që babai ishte në mundësi që të lëviste, vinte këtu dhe shkonte në gazeta, shkonte në intervista, bisedonte me shokët, mbante lidhjet që kishte, ishte i lidhur vazhdimisht, si thash, 2/3 e jetës në Shqipëri dhe 1/3 atje, por ishte 100% kolonjar dhe rehovar. Rehovën dhe kolonjën deri në fund.